Tiger Woods është sportisti më i pasur në bot. Ai luan golf, një sport që nuk njihet shumë në Shqipëri. E megjithatë, dy të rinj, një shqiptare, një anglez, kanë vendosur të ndërtojnë një fushë golfi virtuale. Një ambient i vogël, një projektor dhe disa pajisje të posaçme që të krijojnë idenë se je vërtet në një fushë golfi. Në fakt mund të zgjedhësh ndër shumë fusha të tilla. Anglezi Ryan Parfitt është trajner golfi prej disa vjetësh dhe beson se shqiptarët e presin me angst njerësi të tillë. Golfi është një sport që mund të luhet nga të rritur dhe fëmijë. Është një lojë pak sa e vështirë për të mësuar, por më pas dashurohesh me të. Unë kam besim se shqiptarët do ta duan dhe do të frekuentojnë këtë sport. Ja vlen domethënë të luhet dhe të shihet nga shqiptarët domethënë si është futbolli, basketbolli dhe gjithë lojet e tjera, sepse është me vërtet një lojë shumë e bukur. Dhe unë shpresoj që shqiptarët do ta pëlqejnë shumë. Kjo fush virtuale golfi e para në Shqipëri ndodhet në Jip të Tiranës dhe mund të jetë e frekuentueshme për publikun që prej të shtunës 12 korrik data e inaugurimit.